Zonja zotëri, do të ftoj në skenë njërin nga njerëzit më të suksesshëm në Kosovë, i cili me një kurajo të paparë vazhdon të promovojë të dy këto kategori artistike. Nga Gecian Fashion Group, zonja zotëri, Ilir Geci. Urdhno, Ilir. Mirëmbrëma gjithëve, ju falenderoj shumë që më kanë ftu për me nda këto dy çmime. Sigurisht një pjesë shumë e rëndësishme e videoklipeve është edhe performanca dhe stili, cilin e zgjedhin këngëtarët. Pa humbur kohë shkoj me nominimin e parë. Best Styling. Atëherë një këngëtare e cila gjithmonë duket me stil sigurisht është Adelina Emini. Sot të bëje zemrën mur, thuaje që ke tjetrën. Oh, mos fsheh asgjë se di, vetëm dua ta dëgjoj nga ti. Mirë mbrëma të gjithëve. Do doja t'i falenderoja bashkëpunëtorët e kësaj kënge dhe videoklipit. Faleminderit shumë Genc Prelvukaj për këtë këngë të mrekullueshme dhe për tekstin njëkohësisht. Faleminderit produksionit Pulla për një realizim jashtëzakonisht të mirë. Gjithsesi, faleminderit shumë shumë stilistës time që është përkujdesur në këtë videoklip, Enkeleda Shatri, me sa po e shoh është këtu. Faleminderit, Ledi, shumë. Faleminderit edhe Teuta Matoshi Duriqit për fustanin sonte të dedikuar për 100 vjetorin e pavarësisë të Shqipërisë. Faleminderit shumë shumë të gjithëve. E mos të harroj, faleminderit shumë edhe familjes time, e cila më mbështet në çdo kohë. Faleminderit. Urime edhe një herë.